bashkë me mjetet e tyre për të kërkuar ndryhjen e qeverisë pasi rrezikojnë të falimentojnë. Ata mbjellin çdo vit qep dhe patate, por tashmë duket se janë drejt falimentit. Ka pasur dhe përplasje me policinë, madje janë vendosur edhe gjoba për zetorët. Por për të marrë më shumë detaje, kemi raportimin e kolegut Armand Brau. Përshëndetje Mandi, cilat ishin kërkesat e banorve, a kishin ma leje për protest dhe më sqaro pak faktin si ka mundësi që policia rrugore, mos gaboj, ka vendosur gjoba për zetorët, për cilat arsye, për blokim rrugë, ndërkohë që ata ishin në një protest? Ju përshëndes, Nertil. Në fakt, po e filloi nga Zanafilla. Protesta ishte paralajmëruar prej disa ditësh dhe ishte bërë një kërkesë nga ana e fermerëve për një protestë që do të zgjasë rreth 2 orë, në konkretisht në kryqëzimin e Liponikut ose në aksin rrugor që lidh Sheqerasin me Maliqin. Pra, një nga zonat që ka potencialin më të madh të zhvillimit të bujqësisë. Kërkesat e fermerëve janë ato që shpeshherë dhe ne i kemi referuar në Report Televizion, kryesisht mos shitja e produktit, gruri mbetur stok, patatet po ashtu dhe një sër prodhime të tjera të cilat konkurrohen ndjeshëm nga produktet e importuara nga jashtë, për të cilën fermerët me drejtën e tyre dhe brenda situatës së tyre kanë kërkuar që nga ana e institucioneve, sidomos nga ana e ministrisë dhe ana e qeverisë, të bëhet e mundur që të shiten prodhimet e tyre. Tani po kthehem tek ajo pjesa e antigapit. Policia ditën e sotme në këtë protestë mund të sjellë në ndryshe nga protestat e tjera në mënyrë shumë jo profesionale. Këtë e them edhe për mënyrën se si ka vepruar me protestuesit, por nga ana tjetër edhe për sa i përket gjobave të vendosura. Janë mbi 70 masa administrative deri në 1 milion lekë të vjetra të vendosura për drejtuesit e dhe pronarët e zëtorëve, të cilët ishin parkuar duhet thënë në një pjesë të jashtme të Karxhatës pas zonë rrugën, siç e kemi edhe në pamjet filmike, ku bravo, dhe nga kontakti pra, gjoba për edhe një herë mandi të lutem. Jo më shumë se 15 ose 20.000 lekë të vjetra. Një gjob që është vendosur, po thuajnë 100.000 lekë të reja që do të thotë 1 milion lekë, pse ka vënë zetori në rrugë ai për të protestuar? Po, dhe veç atyre produkteve që nuk po i shiten, veç atyre produkteve që po i prishin magazin, sot fermerët të cilët dolën protestë dhe kishin zetorët, duhet paguajnë dhe 1 milion lekë gjobë. Të paktën kjo është bën nga policia e Korçës, e cila shpesh herë edhe i ka shtyr ditën e sotme protestuesit dhe nëse shihen edhe nga pamjet edhe drejtuesit të policisë nuk kanë sjellë në një mënyrë profesionale dhe të duhur dhe shpesh herë i kanë thënë vet protestuesve që keni punë juve çfarë do ndodhi sot. Disa prej protestuesve me traktore janë shoqëruar drejt komisariatit Maliqit, ku i është vënë masa administrative dhe më pas janë lënë të lirë. Ata kanë kundërshtuar vet fermerët të cilët janë gjobitur këtë masë administrative, e cila, si duket, është jo vetëm e pa etik, por nga ana tjetër është edhe antiligjore në masë kaq të madhe për bllokimin e aksit rrugor. Duhet të citoj, siç e thash, zëtorët kanë qenë në pjesën e jashtme të rrugës, kur nuk bllokonin qarkullimin e automjeteve, ka pasur prezencë të qytetarëve të cilët kanë qenë në rrugë, por jo mjetet e tyre. Në këto kushte dhe policia ka marrë masat. Nuk dihet çfarë do të ndodhi me kërkesat e fermerëve. Është një rast i paprecedent, i pandodhur më parë, veprimi i bluve të Korçës në masat që ka marrë kundrejt vetë fermerëve dhe dëtuesve, pronarëve të traktorëve. Por nga ana tjetër, s'dihet edhe realisht çfarë do të ndodhi me kërkesat e tyre. A do të kthehet vërtet produkti i cili ata kërkojnë në tregun vendas me kostot që do duhet që të lajnë në shpenzimet fermerët, apo do të prishet si vitet e tjera dhe shumica e tyre nuk do të kultivojnë më si përfaqet e mbjella. Ne thamë edhe në një lidhje tjetër të drejtpërdrejtë që kemi pasur së bashku në Ertil, që në si përfaqja e grurit, nëse i dedikojmë vetëm një kulturë të veçantë, në zonën e Maliqit është ulur me 500 hektarë, nga vjetë dherën si vjetë. Kjo ka ardhur si pasoj e mos shqitjes në tregë. Dhe kanë qenë politikat pikërisht të Ministrisë së Bujqësisë, të cilat kanë promovuar që të rritet sipërfaqja e mbjellë me drithra, por këto të fundit mbeten nëpër magazina. Faleminderit Armand Brau. Ishim në Maliq, në juglindje të vendit, në qarkun e Korçës, në raportimin e kolegut Armand Brau për protestën e fermerëve, cilët janë gjobitur sot me 1 milion lekë.
Pra 100.000 lek të re ose 1 milion lek, pse kanë nxjerr këta zetorët këtu që ne po i shohim në këto çaste për të protestuar për kërkesat që ata kanë për sa i përket pra të mbjellave stok që i kanë mbetur si gruri, si patate ashtu edhe qepa. Mirë, më shumë detajet kemi edhe në edicionet e tjera informative. Pa humbur kohë, shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, rikthehemi më njëherë në studio, qëndroni me ne.